As pikët maksimale të këshillit të lartë të prokurorisë as hetimi i bandave në fillim vite 2000 nuk e shpëtuan prokurorin Anton Martini nga shkarkimi. Kolegji i posaçëm i apelimit vendosi këtë të njëjtë të shkarkoj Martinin për shkaqe që lidhen më së shumti me pasurinë. KPA argumentoi se prokurori kishte kryer deklarim të pasakt për pagesën e kësit të parë të kredisë për shtëpinë. Mëtej, KPA tha se Martini ka munges të burimeve të ligjshme për pagimin e këti kësti për blerjen e banesës dhe munges burimesh për kursimet e deklaruara, duke shtuar se kishte cënuar kështu besimin e publikut të drejtësia me disa veprime ekonomike të ti. Më herët, Anton Martini ishte konfirmuar nga Komisioni Pavarur i Kualifikimit si i përshtatshëm në tri kriteret e rivlerësimit, por ky vendim u ankimua nga komisioneri publik. Martini ishte në pritje të procesit të vettingut për të emëruar më pas pranë prokurorisë të posaçme SPAK, pasi rezultoi si një nga prokurorët më të vlerësuar nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë gjatë garës për përzgjedhjen e prokurorëve të posaçëm. Prokurori Anton Martini nuk ishte në seancën e dhënjes së vendimit, ku përfaqësua nga avokati i tij.